Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu zhvilloi një takim me banorët e fushprezës, i shoqëruar edhe nga kryebashkiaku i Vorës, Fiqëri Ismaili. Në këtë takim Mediu pasi renditi dështimet sipas tij të qeverisë Rama se në vendosjen e ligjit në vend, dështimi në reformat ekonomike, në reformat e shëndetësisë dhe arsim, u foli banorëve të fushprezës në lidhje me prioritetet e Republikës së Re. Ka dy lloj shtetesh. Një shtet i cili pretendon të kontrolloj jetën tuaj, të ketë pushtet, të ketë para, të ju thotë se ç'duhet bëj, dhe një shtet tjetër që Republika e Re e ofron tek ju, që është shteti ku ju të keni pushtet për të kontrolluar politikën, ju të keni para për të ndërtuar ekonominë dhe ju të keni autoritetin për të diktuar politikën për të bërë atë që është më e mira për gjithë secilin nga ju. Mediu shpreh se vota për numrin 6 për Partinë Demokratike është një votë për të ardhmen e sigurt të familjeve shqiptare, si dhe për forcimin ekonomik të çdo individi. Ne kemi vendosur që të investojmë 150 milion euro në bujqësi. 50 milion do të shkojnë për të gjitha nevojat që ka bujqësia dhe 100 milion do të shkojnë drejt për drejt në fermerët si pas prodhime që ata garantojnë dhe njëkohësisht edhe për atë që mbashtrojnë nga pikpamje blektorale. Kjo është politika e fuqizimit të ekonomisë familjare të gjithë fermerëve. Taksa e shesh do tjetë 9%. Nuk e kemi shpikje tonën, ne duhet bëmi konkurent me rajonin. Nuk mundet që ne të kemi taksa 30-20% dhe Mali Zi ti ketë 10%, Macedonia ti ketë 10%. Mediu ishte i pranishëm në një takim në Kavaj edhe me ekspertin ekonomik të CDU-s, ardhur në Shqipëri për të prezantuar dhe mbështetur programin ekonomik të Republikës së Re. Po gjatë këtij takimi, kreu republikani kërkoi mbështetje banorëve të Kavajës edhe për kandidatin për kryetar bashkie, Isa Sakja.